Mir schon mir. Gab ihm schon vom Dogut. Ja, sum kenin zon. Kështu është ju bisedën e juaj aty në studio, kështu që me vëmendje kështu na i gati. Mirë, tom. Okej. Keke e tregove pak a shumë se çka kemi me bo sot edhe në kuadrë të kësaj lidi direkte çfarë bashkëbisedime kemi me zhvillu dhe cila është tema për sot. Pak sot është pak si flat, po na e dim shumë mirë që për krejt juve verën dini me shiu kogja shumë, po në të njëtën ku vera din më nasi dhe ato problemet e lëkurës, që komentos që për ditën e sot me sila, po me rifresku këtimin se sa ndikojnë temperaturat e larta të verës direkt në lëkurën tonë edhe se çfarë duhet kemi kujdes, që ofër mi e kam specializantën e dermatologjisë Dafina Krasnici. Kështu që juroj mirë mëngjes dhe mirë se ardhje. Mirë mëngjes, mirë se u gjej. Përshëndetje edhe për Kekën edhe për Erzën në studio. Po besoj që ata të përshëndeten edhe të urojnë mirë se ardhje në këtë mëngjes. Dafin, po flasim pak për lëkurën. Po besoj që ka shumë rëndësi për gjithë secilin për neve, po ndoshta sa ndikojnë rrezet e diellit apo temperaturat e larta direkt në lëkurën tonë. Siç e dim ne vera, domethënë stinë e qefit që na rrit disponimin, thjesht edhe pushimet edhe thjesht është moj me qujtë dhe stin e qefit. Ekspozimi i djel, dhe me thonë, mund më nësiel edhe disponim të mirë, por mund nësiel edhe dëmet ndryshme, dhe me thonë, në lëkur. Ekspozimi, dhe me thonë, që i bëhet gjatë verës, apo kur shkojmë pushime, pa mbrojtje, dhe me thonë, atëherë është diçka që mundet më naqullë dhe në djegë shumë të ranë që mundet për, më përfundu pacienti apo personin në fjallë edhe në spital. Me atë pjezë me thonë merën kirurgia plastike me djegët më të thella. Unë e preferoj dhe me thonë zakonisht në 4 stinte e vitit mu vendos krem me mbrojtje kunder djelet. Më varet ashtë nga tipi lëkurës dhe me thonë edhe nga genetika, sepse dikush e ka ndoshta një elkur pak më të errët, dikush është më bjond, atëherë varet a më ngjit me 30 faktor apo me 50 faktor. Po zakonisht unë preferoj gjatësinë së verës, gjithsesi më vendos me 50 faktor, sepse është një mbrojtje pak më e fortë dhe thjesht mundemi pak më dal më shlirshëm. Në fakt mirë që i cike edhe pjesën e kremnave, sepse këtë problemin shumë të madh u besoj kemi ne që shpeshherë edhe nuk di me i dallu se cili krem u përdor gjatësinë së verës, cili gjatësinë së dimrit, se po besoj që kanë një rëndësi shumë të madhe edhe për zimi aty në nështë ta mundet me ndiku edhe shumë ma keq edhe i ka indikacionet edhe ma të këqia. Nëse më nëshë më nabon një dalim paka shumë se cilat krimra nështë e duhet mu përdorë ose janë qysh duhet mu bo dalimi këture krimrave se i përket ruajtje së lëkurës po thimi gjatë stineve, stine zvere si të mas. Zakonisht varet ashtë nga tipe e lëkurës sepse janë 4 tipe të lëkurës është e lëkura e thotë, e ndryshme mikse dhe e kombinuar pak ma thellë se do me thonë mikse. Atëherë edhe personin në fjallë duhet edhe me vendosë në bas të lëkurës dhe tipit të lëkurës. Për atë arsye mundet edhe më bërë një analizë e lëkurës që i bërë dhe me thonë nga dermatolog të shikot së është sasia e ujet në lëkurë, sa ka dhe me thonë mbrojtje e lëkura, sa është, sepse kemi edhe njerë që është ndoshta 30 vjeqarë, po i do këtë lëkura, si kurse 50 vjetë, sepse është ndoshta dhe genetika, ka bërë atë pjesën dhe me thonë që mu plak ma heret lëkura. Zakonisht nuk preferohet dhe me thonë gjatë vistinës verës me qenë ma shumë hidratuse kremat, sepse është thjesht mirë me hidratu, sepse ka nevoj lëkura për ujë dhe për një hidratje, dërsa gjatë stinës dimit është edhe mirë me qitë edhe një krem diçka matë që mja përthat yndyrën që ka lëkura. Në fakt, mirë që përjtësi kem disa prej specifikave o përpytjeve ma të shpirëta që nështë ta shpesh më ka rastis me i dëgju për i qytetarve sa i përket në kuadrë të rriteve sociali, ishtë ndolli dhe në disa pika kyqe, si do mos të këpisa e solariumeve, sa i preferon është ta zakonisht shumica gjinisë femrore kemi qef që nështë ta parasë me shkundeti me i praktiku pjesën e solariumit, po sa ndikon drejtë për drejti kjo pjesa të gvera, drejtë për drejtë, okej. Absolutisht nuk i preferoj, sepse kur thjesht ti po mundohesh me marrë një ngjyrë diçka në nuancë pak më të errët për 10 minuta, atëherë do të thonë dije që është komplet kancerogjen ato rreze. Edhe pishof edhe çika të reja, do të thonë çdo 3-4 ditë unë shoh hyn në për solarium, i shoh na për rrjetet sociale. Ajo është komplet e dëmshme. Thjesht kisha preferuar mos shkoni, sepse keni më pa shumë avon, do të thonë sherrën. Ndoshta kam gjithsesi
dielli dhe me thonë edhe ato rezet ultraviolete bëjnë plakjen shumë atë hershme dhe me thonë të lkurës. Ti për 10 minuta për mundosh me marrë një gjirë ma tërë dhe për shkonë gjithë të gjithë dhe me thonë puhin në për solariuma ja është komplet e dëmshme. Mundet me të quat dhe të rritë një kanceri lkurës apo si quat melanoma, sepse tash për shifet dhe me thonë edhe kemi dhe statistika që është për hapë këgja shumë kanceri e lkurës, dhe me thonë nga djelën, nga këto rezet ultraviolete, dhe me thonë që po janë të theja se gjithkon. Po, sa i përket pjesës vitamines D, na shumë i redim që me zë e prisën pjesën e verës, mënyrë që krita ta që nështë ta kemi mungis, ndërto jam e dhonë që ka mungis vitamines D, e në ndikon kjo pjesa e verës, e djelët, edhe sa i preferon është ta përkish shikus që po në ndikin që me qenë pjesë e djelët sa ma shumë, me qëndru në djelët sa ma shumë, mënyrë që me fitu vitaminën D, po themi B, në mënyrë B. Ndoshta për që na peshofen, dhe më thonë një ditë është flat, në ditën nesër më është shumë nxehtë, dhe më thonë nuk mundet më fitu për 2 muaj ditë mundet me qujt vitamina D. Vitamina D duhet të më mirë bajt edhe jo në ato pika, dhe më thonë ampulla që mundet më pi gjitho muaj apo gjitho 2 janë varet, ashtë që është të vlera e vitaminës D. Amo vitamina D mungesa asoj, dhe më thonë është kakton shumë të lashe, në organizëm përgjësi, në kocka, në zamër, dhe me thonë lodhje, mundet me qua deri në depresion, edhe në lkur dhe me thonë ashkaktan shumë të lashe, ban një lkur të thot, një për hiperpigmentim, na jep, dhe me thonë lkura pjesë vend dhe vend edhe ka dur, dhe me thonë djersitet shumë, ose mundet edhe ka dhe persona që plasaritet lkur. Andaj kisha preferu ma sfari me ban një analizë të vitaminës D dhe me shiku sa është vlera vitaminës D, ma ndaj më konsultu me endokrinolog dhe me thonë që merën zakonisht ose me një mjek familjarë në varet, ashtë ku preferon pacienti edhe me preferu dhe me thonë me marë qëfar sa njësi me marë vitaminës D. Po nuk është në apeshov që është jeta shumë dinamike, dhe me thonë 8 orë në ndorë të i mbyllë në punë, s'ki thjesht, nuk më nëshme marë për dhe detat vitamin D ku shkon në pushim, sepse nuk është të mjaftushme. Në fakt që me vërtit, po të mundu me shfridzu pak atë pjesën ku kemi djelë pak ma shumë. Ishtë ndalë pak edhe nështë atë cilat e në ato kërkesat, apo që ka të shkryin ma shumë pjesa pacientve, se po besoj që, si do më zëtë pjesës verës, ki shumë shkryme, që shkryin shumë, ki shumë kërkesa për tjone që nështë të kërkujnë këshila, që ka në ato këshila që të kërkujnë ma shumë të ty? Këshilla dhe me thonë në shofë qikat e reja, thjesht, jenë të përdor loj kremat të ndryshme që jenë duke i blerë në për rjetës social, dhe me thonë që i për reklamon. Edhe vjen fundin e përfundim, dhe me thonë akne, dhe me thonë lkura batet të mashme, edhe më shkryin që ka me përdor tasht. I thëmë, a e konsultu me dikën të imas pari kër i ke përrosit këto krema? A ke bani pasqyrë hormonal me po ku jem, dhe me thonë, me hormone jo? Kër i bani, dhe me thonë, hormonet e shef që hormonet janë shumë nalt, dhe me thonë, edhe nuk i ka ba kur gjo aja krem. Ka rasti që kam përfundu dhe në spital, dhe me thonë, për krema këtyre online. Andaj kësha preferu mos e bleni. Thjesht nuk dhjetë qka. Që ka kona ato krema dhe mundër ne thjesht mja vetës mja një vështërsi shumë të madhe dhe ndoshta me përfundu dhe në spital pej tynë. Andaj kisha preferu mas pari, bën një pasqyrë hormonale, shohim ku jemi me vitamin D dhe me hormone, ma ndaj fillojmë edhe me trajtimin e akneve. Falënderit shumë për këtë këshilla, ishte shumë kënaqësi që të patëm në këto pak minuta për me ndo disa këshilla sa i përket këtyre temperaturave të larta edhe qysh me rujt pak a shumë lëkurën. Ke shumë kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Mirë.